Kryeministri Edi Rama është kategorik në vendimin për rrëzimin nga parlamenti të dekretit të presidentit të Republikës që ktheu për rishqyrtim ndryshimet në ligjin elektoral. Shefi ekzekutivi deklaroi se askush nuk mund të vërë në dyshim vullnetin e parlamentit, qoftë ai edhe presidenti i Republikës. Pa asnjë ndryshim pikë depresie, do votojmë kodin siç është votuar nga parlamenti me një shumicë që është kuptim plot dhe askush nuk mund të vëri në diskutim vullnetin e parlamentit për asnjë arsye aq më pak Ilir Meda. Pas deklaratave të Medës në konferencën për shtyp, kryeministri në një reagim në Twitter ripërsëriti se presidenti nuk mund të marrë pengas kënd. Ai shtoi se çdo opinion i Komisionit të Venecës është i mirëseardhur, por se vendimi për një dekret presidencial merret në kuvend. Ky president i angazhuar si një ekstremist kundër parlamentit dhe qeverisë shqiptare, smer dot pengas kënd dhe asgjë përveç institucionit që fatkeqësisht ka marrë peng. Opinioni Venecias mirë se të vi kur të vi, por koha për këto zgjedhje spret asnjë ditë jashtë procedurave. Mendimi Venecias është gjithnjë i mirëseardhur, por për një ligj të votuar dhe të refuzuar nga presidenti, procedura është e qartë. Refuzimi i presidentit pranohet ose rrëzohet nga parlamenti. Parlamenti do të rishprehet pa humbur asnjë ditë. Në këtë kushte është e qartë se majoranca socialiste do të vijojë procedurën për të arritur në vendimin për rrëzimin e dekretit të presidentit Meta dhe kësaj dhënien fuqi ekzekutive ligjit zgjedhor.